Restorant Ora, vieni kompletuar me pilot krenari, me histori mbi 60 vjeçare. Me restorantin e porsa hapur familjar, më modernin në rajon, me terracën superiore, me këndin e lodrave për fëmi, edhe në natyr. Me sala për prezantime, konferenca dhe me vendin ekskluziv për dasma, në kuzhinën ton, gjithçka gatuhet me plotshije, me aromën e furrës së drurit. Restorant Ora, Magistralia, Podujev, Merdar, 044 166 775.